Miqtë të nderuar, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë takim festiv dedikuar gruas. Një ditë që na kujton dashurinë supreme të nënës. Mallin e pashuar të gruas dhe dritërimën e zemrës së vajzës. Një trio e pashkëputur përjetësisht. Ditë si kjo e sot mja shërbejnë për të derdhur mirënjohjen e pakursyer dhe respektin për këto krijesa të papërsëritshme, që janë të brishta, por që mbajnë brenda tyre shpirtin e një dashurie universale. Pas aktivitetit të suksesshëm të një dite e më parë, për nder të mësuesve fjerak, bashkia fjerë sjell në vëmendje gruan. Me angazhimin e veçantë të kryetarit Armando Subashi, i cili për herë është kujdesur për të gjitha grup moshat, gjinit e kategoritë sociale pa dallim, vim sot me këtë fest si një urim special për të gjitha ato gra që janë bërë motori i edukimit dhe për kujdesjes në vatrat tona familjare, ato që kanë ditur të ndërtojnë. Ato që kanë ditur të ndërtojnë e të jenë të barabarta për krah burrave. Le ta çelim si parin e kësaj feste me këngën e nënës nga Denisa dhe Eni e më pas i ftojmë në skenë. Të vetme një nën ka në bot, ëmbël tinglon zëri saj. O birë fëmijës ajo kur i thot, qesh dhe ndriçon zemre saj. Nana, e mari dashur për mua, më je e shtrejnë të dua, sa jetë e tërë për ty unë thur melodi. Nana, e mëri dashur për mua, më je e shtrejnë të dua, sa jetë e tërë për ty unë thur melodi. Nën të vetme një nën ka në bot, ëmbël tinglon zëri saj. O birë fëmijës ajo kur i thot, qesh dhe ndriçon zemre saj. Nana, e mëri dashur për mua, më je e shtrejnë të dua, sa jetë e tërë për ty unë thur melodi. Nana, e mëri dashur për mua, më je e shtrejnë të dua,
Faleminderit, gëzuar festën të gjitha grave dhe nënave. Thank you.
I përcjelli me një duar trokiti Albana dhe Ines. 8 marsi njëhet si dita e gruas në të gjithë botën. Let na shërbej kjo ditë, jo vetëm për bashkimin e grave pa dallim feje, race, kulture, gjuhe dhe përjardhjeje, por edhe për të kujtuar përpjekjet për barazi, paqe, drejtësinë dhe kadam e radhë. Shkëputemi për pak çaste për të ndjekur vargje të mrekullueshme dedikuar gruas nga aktori i teatrit Bylis, Astrid Hasani. Le ta ftojmë. Gjallje në noke, edhe unë gjallë jam. Shëndet më paqë, shëndet. Dritë e bëftë krejt kjo mbrëmje lume, izvën tënde që me malë më pretë. Thonë se je ligur e je tretur nga meraku im, po nuk ankohesh, se pështjel me një shalë dhe vjetër filikatë rrugës shpesh kalonë. Dhe kur mu këtire kalë të rbije, një vegimi zi të kalë frikë. Si kur në një sherë, diku në pije, vjen dikush e ma këput me thikë. Kote dashur vuën kaqë, besom, brenga t'i fanit këto ndërsy, si amaj pianec i likë sa qëton, si do vdesu pa të partë. Unë jam po fosh një si një herë, dhe një shpres veç u shqej në gji, tiki nga kjo tym e kjo poter, tek shtëpijës jote aty të vi. Dhe do vi kur kop shtiju një bardhë, anë kën të vishjet me blerim, vetëm ti, si 8 vjet më par, mos më zgjo më herët në gjim. Mos e zgjo atë shkrumb ju bën ëndrat e moshës plot hare, më kavrari jeta mjaftonën, dua veç të shlodhem dhe të fletë. Asti lutem Zotit mos më thuej, si dikur në të artën mituri, ti ke mbetur ngushëllim për mua, dritë e parfyrë, je vetëm ti. Gëzuar festën! Gruaja në përgjithësi është një forcë e madhe, por gruaja nën është pushtet absolut. Rikthehemi sërish në tingujt e këngës. Për ju, Kastrio Tusha. Gëzuar. Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che è il più bel giorno per me. Mamma, son tanto felice viver lontano perché. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quando ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non si usano più. Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu. Sei tu la vita e per la vita non ti lascio mai più. Sento la mano tua stanca, cerca i miei riccioli d'or. Sento la voce ti manca, l'anima nanna di allor.
oggi la testa tua bianca io voglio stringere al cuore, mamma. Solo per te la mia canzone vola, mamma. Sarai con me, tu non sarai più sola. Quando ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più, mamma, ma la canzone mia più bella sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più, mamma, mai più. Faleminderit, gëzuar. I mrekullueshmi Kastriot Tusha, një duar trokitje. Dhe tani do të ftoj një kolegun tim. Ai është fjerak. Gazmend Paja. Që mos ta lodhim shumë se është bërë vap këtu. Mirë dita gjithave. Gëzuar 8 marsin, festën e nënës, të gruas, të motrës, dhe gëzuar të gjitha tyre që ndihen gra sot. Jo, pa tjetër që ky falinderim shkon për ju nëna, që na sollët në jetë, na rritët, na shkolluat, na martuat, e çfarë nuk bët për ne. Faleminderit nëna. Ky muaj mars është muaj shumë interesant, sepse jo për faktin që mban emrin e një planeti, por sepse në ditën e 8 të tij ai ka një fest. Ëh? Disa gra janë me fat sepse festojnë edhe në ditën e 7. Por gjithsesi e meritoni të festoni, të kënaqeni se keni punuar. Një ditë erë kur i çova shoqes time Lule për 8 marsin, hapi derën, qeshi dhe më tha, ku i gjete? Jo, ka dhe më keq, një shoku tim gruaja i tha, kush ti dha? Po për ty më i se dha. Nëse, e meritoni, po, gjithsesi, edhe kur i apim legë ndo një herë, që themi, me dhe me kështë bli, qëfar të duash, përgjigja është, po, normal, do bli që a duash, se ti se di asë njerë që a dua unë. Nuk të shkon mendja të më bësh një surprizë. Jeni kështu apo jo? Cik, eh? Megjithatë, unë di që gratë në 1800 s'kam pas asnjë të drejtë. Në 1900 luftuam për disa të drejta, dhe në 2019 kanë gjithmonë të drejtë gratë. Kur po vija lexova në një portal një artikull me titull Burr apo grua. Po, edhe mua më bëri përshtypje, më troqi vëmendjen edhe thash ta klikoj, burr apo grua. Dhe artikulli fillonte kështu. Truri maskullor është krejt ndryshe nga ai femëror. Jore, thash me vete. Pse do ndonjë filozofi të madhe për ta kuptuar këtë? Mjafton të kujtosh që kur ne themi po, ato thonë jo dhe kaq. Më tej artikulli vazhdonte. Më lini ta kujtoj sepse e kam hequr këtu artikullin. Thoshte, kjo është e vështirë për të kuptuar, thot, jo se njëri është më i zgjuar se tjetri, por femrat janë më të fokusuara dhe mund të kapin ose mendojnë shumë gjëra në shumicën e rasteve, që meshkujve as që u shkon ndërmend. Ok, jam dakord me këtë pjesë sepse është e vërtet që grave ju punon truri me 6 pistona, edhe janë të zgjuara. Kurse ne jemi budalenjë, se i kemi 6 dhe përdorim vetëm 2. Po nëse është kështu, atëre pse s'na merrni me të mira se budallajt i hapet rrugë? Shiko si vazhdonte më tej artikulli. Thot,
janë shtuar rastet e grave që sillen kryesisht si burra. Okej, okay, këtu do ndalem pak se kjo më gacmoj. Dakord? Sepse jam dakord që disa gjëra duhen duruar. Për shembull, kur gruaja nuk di të gatuaj, sigurisht që ti do durosh derisa të mësoj. Po, kur gruaja shet telenovela, do durosh derisa të ikin dritat. Po kjo ka një 5-6 vjet që nuk ndodh më, edhe nuk do ndodhi edhe para 20-30 vjet, besoj. Hajde inshallah. E me gjitha të, edhe kur i hedhë gjithë krip gjellës, sigurisht që ti do durosh, sepse ndoshta e ka nga dashuria, është okej. Okay. Po kur ti i thua, moj dale, moj kur do flasim, moj eja të flasim për të mirën dhe të ardhmen ton, dhe ajo të hedhë qizmen nga koka, po kësaj qa i thua? Ka vënd për durim këto? Po jo, se... Okej, okay, e dim që 8 mars i ka lindur nga protestat dhe jo për të festuar, po grat janë zhvilluar kaq shumë sa këtë ditë protestash e kanë kthyer në fest. Dhe mirë bëni, bravo që festoni, festoni ma, dhe kjo ndihet edhe nga era e llakut të flokëve, nuk e ndjeni? Mirë bëni që festoni sepse e meritoni, keni punuar pa fund, pun, pa ndërprerje. Madje edhe për grat e pa puna, se... Mira ektar dysheme të lara, mira të nxere, mira tigan, tigan të kruetur, e qfar, e qti numrosh, se burrat në nehi e lozin ku vendojnë. Mirë, ju qeshni, po e dini që në të shkuarën disa gra e ka pas për mburje që ti mbanin burrat pa pun. A e dini që gratë e Zagoris, nga ku ishte dhe Çajupi i madh që u qante halin, i mbanin burat dhe ndaluan një ditë Çajupin dhe i than: "O Andon, mos u merr me kalorses që i varen këmbët, se ne punoj me qef gjithë ditën që të bëjmë qef natën. Jo si disa gra që i lodhin burat ditën edhe natën sua varë njëri." Nuk di nëse ky mentalitet është pak, ndoshta është pak i prapambetur për Europën, po personalisht mendoj që ka vend për debat. Kështu që, kur do flasim, gëzuar festën të gjitha, kalofsh i bukur se e meritoni. Gëzuar! Dhe për para se ta mbyll, kam një dëshirë, nëse me lejoni, këngën që ndoqet pardije, në kush e ka parë, dua t'ju tregoj si lindi dhe do doja sot ju përshëndesja, është shumë e shkurtër, nëse me lejoni, atëre shijojeni, DJ, kështu ka lindur kjo këngë për para se të dinte live. Jepja! Thank you.
ishte brenda e ti. Ja, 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 ja. Zemë në qëllu e ti. Bashkia Fier dhe Qeveria Shqiptare do të vijojnë të japin mbështetjen e pakursyer për gruan me impenjimin e përhershëm për të përmirësuar jetën e tyre dhe për ta bërë atë prioritet në vendimarrje, drejtim e udhëheqje. Zonja të nderuara, për ne është një kënaqësi e veçantë dhe nuk është rastësi që pikërisht sot në ditën tuaj kryetari i kuvendit dhe kryeministri ju zgjodhen juve, grave të qytetit të Fierit, për të festuar bashkarisht këtë ditë dhe në përmjet këti eventi, dhe në përmjet këti eventi të përcjellin urimet më të mira për gjithë nënat, motrat dhe gratë kudo që ndodhen. Kam kënaqësinë e veçantë të ftoj kryeministrin e vendit, zotin Edi Rama. Përshëndetje të gjithave, edhe shumë faleminderit për këtë mikpritje kaq të ngrohtë. Është e vërtetë që kemi pas një debat në qeveri për 8 marsin, a është fest apo është protest, edhe a duhet ta festojmë 8 marsin apo duhet të lëmë gratë të protestojmë kundër nesh për 8 marsin. Dhe këtë dileme zgjidhi Gramozi, tha, hajde shkojmë në Fierë, se aty gratë janë edhe për fest dhe për protest. S'dua të bëj fjalim, se nuk ju ka marrë malli për fjalimet e mia, por dua të them s'pari se unë jam vërtet krenar që ne sot i kemi dhënë këti vëndi një qeveri që zë një vënd deri në Europë për barazin gjinore. Kemi 50% gra në kabinetin qeveritar dhe dua që t'i shpreh mirënjohjen dhe t'i falenderoj të gjitha gratë dhe vajzat që shërbejnë në shtetin shqiptar në të gjitha nivellet. Ashtu si kundër, duhet ju shprejt gjitha admirimin dhe respektin të gjitha grave dhe vajzave që janë të angazhuara në sektorin privat, që punojnë dhe mbajnë një barë dyfisht edhe atë të angazhimit tyre në punë për të sjell të ardhurat në familje dhe atë të angazhimit tyre në familje për të mbajtur burrat në formë për punë. Dhe për të mos e zgjatur me fjalë, unë mendoj që tani të gjitha juve duhet vini këtu në arenë. Edhe kush ai gaz po. Gjej një muzikë për vallëzim. Po jo nga i vallëzimi grua me grua, po nga i vallëzimi të gjitha gratë në fest dhe në protest, duhet një muzik. Gje një muzik. Ajde këtu. Afroni më. Afroni tani. Futuni këtu të gjitha. Futuni këtu. Bravo. Për valzim, jo për të më shqyër mua. Për valzim.
për valzim. E janë në valle tani. Hajde. Hajde më futuni. Gazi. Gazi. Val. Ore për valzim, jo për mua, për valzim. Për valzim. Ore Gazi. Jo mor jo, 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 jo. Jo. Ore ka muzikë këtu apo jo? Hajde. Hajde. Valzim, valzim. Valzim. Jo. Hajde. Valzim. Valzim. Valzim, jo foto, valzim. Foto me valzim. Duar lart, duar lart. Duar lart. Valzim. Hajde. Ik për të kushtë. Që do? Po ti nga kur të më ruash. Largo. Ik për e në. Hajde. Duar lart, duar lart. Valzim. Bravo. Duart lart, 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 lart. Come, Marego. Shuditrisht jam gjallë akoma, gjallë, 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 jam gjallë. Shumë faleminderit,
Shumë falinderit. Rofshi ngrat, rofshi ju, rofshi, rofshi. Se pa ju, ne jemi kot. Qa do bërë tani? Do vdesësh, jo. Do rrosh. Shumë falinderit. Gëzuar, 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 gëzuar. Gëzuar. Kujdes gocën e vogël. Prit. Se nuk e duhet më. Duke falenderuar kryeministrin për përshëndetjen e tij për këtë atmosferë kaq të